Njësh, X apo dysh? Fati një skedine varet shpeshher nga forma sportive e Mesit, Ronaldos, Ibrahimovic apo edhe shqiptarët Januzaj. Dhe duket se për fat të keq, ky është dhe shqetësimi më i madh edhe për fëmijët e sotëm. Pikat e basteve dhe loret e tjera të fatit gjenden në çdo cep qytetit dhe shumë afër shkollave, sa për fëmijët që shohin se si prindrit e kalojnë mbrëmjen në këto ambiente, është shumë e vështirë të shmangen të undimit. Ky është një grup nxënësish të shkollave 9 vjeçare në Durrës, që shpeshherë bën frekuentues të lorave të fatit dhe lotove, krahas librave në çantë. Ata kanë edhe skedinën me të cilën shpresojnë të fitojnë para. Vendos edhe shumë skedina ditë për ditë kur ka ndeshje. Një herë fitova vetëm 20.000 lekë të re, 20.000 lekë të vjetra. Pasojat e këtij fenomeni, sipas të cilit më shumë mund të fitohet dhe investohet për të ardhmen, duke luajtur në lojra fati e jo duke mësuar, janë tronditëse. Menada Petro është psikologe në Durrës dhe ka kryer një studim në lidhje me pjesëmarrjen e fëmijëve në lojrat e fatit në qytetet e Durrësit, Tiranës, Shijakut, Lezhës dhe Rrëshenit. Statistikat që ajo bën publike bëjnë të mendojnë kudo që ka një fëmijë në shkollë apo merret me edukimin e tyre. Lojrat e fatit kanë të njëjtin efekt apo të njëjtën varësi si droga dhe alkooli. Në moshën 10 deri në 15 vjeç, pra kjo është mosha kritike kur fillohet loja e fatit. Dhe kjo lloj moshe përfshin 69.3% të gjithë lojtarëve të lojrave të fatit. Pikat e lojrave të fatit dhe lotot janë shtuar ndjeshëm në qytetin bregdetar dhe ato shihen tashmë edhe në lagjet periferike të tij. Ndërkohë fëmijët askush nuk i ndalon për të luajtur. Lojrat e fatit po kthehen çdo ditë më shumë në një dëshirë të hershme të fëmijëve për të fituar lekë. Përveç varësisë ndaj këtyre lojrave, në mjaft pika lotosh si dhe lojrave të fatit ka ndodhur shpesh plagosje të ndryshme me armë zjarri si dhe armë të ftohta.